Senati I Universitetit Luigj Gurakuqi në Shkoder ka miratuar rritjen e pagesës me 8% të pedagogëve si dhe shqyrtimin e disa kërkesave të tjera. Kjo ka bërë që sindikata të pranojë rikthimin auditore, ndërsa po mendohet edhe ristrukturim I formës proteste-proces mesimor. Në mbledhjen e Senatit sa po përfundoi do vendos që të pranohen kërkesat e sindikatës, edhe pse me 3 javë vonesë. Gjithsesi ne pranojmë këtë, domethënë për këtë lloj metodologji, edhe pse realisht mund të ishte miratuar më herët dhe mos të vazhdonte 3 javë kjo procedurë. Sikundër në universitete tjera publike që është miratuar pra më një herë gati mos 10 ditësh është miratuar gjithë procedura. Saraqi nuk e shet të pamundur as rritjen me 30% teksa thotë se për herë të parë janë ftuar të kenë relacion përpara deputetëve. Duke shqyrtuar kështu buxhetin për universitetet në parlament. Rritja 30% nuk është e pamundur sepse është një shifër vogël financiare dhe ditën e martë, pra ditën e nesër është mbledhja në komisionet e kuvendit për të diskutuar me buxhetin për rritjen e buxhetit të universitetit dhe ne do të jemi të thirrur, se harrova me dekurinë të thirrur këtë lloj takimit për të diskutuar për pikat tona. Kjo është edhe një nga ato arsye pse domethënë për ne ndihemi pak sa më të vlerësuar se sa herët e tjera, se herët e tjera nuk është ftuar asnjëherë, këtë herë domethënë është ftuar dhe është kërkuar dhe miratimi jon domethënë për të prezantuar relacionin për të kërkuar shtimin e fondeve për universitet publike. Për sindikatën e punonjësve universitarë në Shkoder, gjërat po shkojnë drejt plotësimit të qëllimeve të parashtruara më herët, gjë e cila sipas tyre do të sjellë cilësi më të mirë në mësimdhënie. Rritja e pagës nga Universiteti I Shkodrës po mendohet të shihet tek zërat e investimeve të parealizuara.